më të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, një emision mjaft interesant. Në të vërtetë është një emision i cili fokusohet në një dokumentar francez, një dokumentar i njërit prej kanaleve kryesore franceze, i titulluar Fabrika e elitave. Bëhet fjalë për një shkollë shumë të rrallë franceze ose shumë të veçantë franceze, një shkollë që jo kushdo mund të pranohet dhe mund të zhvillojë studimet atje. Pjesa më e madhe e presidentëve francezë, sidomos të brezave të fundit, kanë mbaruar atë shkollë, që vendosur në Strasbourg, quhet ENA. Është një shkollë e administrimit publik në Francë, pra një shkollë e cila prodhon administratorët e ardhshëm të shtetit francez. Pjesa më e madhe e atyre që diplomohen në atë shkollë kanë një karrierë të mirëfillt politike ose një karrierë po kaq të rëndësishme administrative. Në të vërtetë dokumentari fokusohet tek shkolla, por ai krijon një vëmendje ose fokusohet dhe tek një student shqiptar, i cili është studenti i parë shqiptar që frekuenton në kohë të plot ENA, pra shkollën e administrimit të Strasburgut, një prej shkollave padyshim më të mira dhe më të veçanta franceze, një shkollë ku në një prej fotove të publikuara tash më së fundi kur presidenti François Hollande u zgjodh, pra kur François Hollande u zgjodh presidenti i Francës, tregonte kursin e tij ku ai ishte së bashku me bashkëshorten e tij, Ségolène Royal, dhe një seri drejtuesish tjerë të rëndësishëm francez. Po këtë shkollë ka mbaruar ish presidenti francez Nicolas Sarkozy dhe një numër drejtuesish tash të rëndësishëm të shtetit francez. Gjithsesi, ky dokumentar fokusohet tash dhe tek një student shqiptar i quajtur Akil Kraja, i cili ka ndjekur studimet në atë shkollë, ka jetuar disa vite në Francë, është rikthyer në Shqipëri tash më së fundmi dhe ka qenë objekt ose ka qenë në vëmendje të organizatorës dhe të artuesve të këtij dokumentari. Le të ndjekim pra këtë dokumentar titulluar La Fabrique des Élites ose Fabrika e elitave, e cila rrëfen se si krijohen elitat franceze në këtë shkollë, pra elitat politike franceze dhe elitat administrative franceze në këtë shkollë Strasbourg. Le të ndjekim dokumentarin dhe rikthehemi sërish në vijim. Qui ne rêve pas de prendre un jour une forteresse? Comme l'ENA à Strasbourg, l'École nationale d'administration. Inaccessible pour la plupart d'entre nous, l'école de l'élite de la République ouvre ses grilles une fois par an. J'accompagne mon fils, dont j'espère que ce soit un futur énarque. Les grilles passées, il n'y a pas grand-chose à voir. Alors les visiteurs s'attardent devant les photos des anciens élèves célèbres, rêvant que leurs rejetons suivent leurs traces. Celle d'un président de la République, comme Jacques Chirac. Laurent Fabius, Premier ministre, sauteur d'obstacles. Voilà. La victoire en 5e semaine de Laurent Fabius. Martine Aubry, encore un peu réservée. Martine Aubry, fille de haut fonctionnaire. Une ancienne ministre manifestant pour garder l'ENA à Paris, Valérie Pécresse. Et tout ce qu'on vous dirait ce soir? Oui, je voudrais dormir. Et François Hollande, qui en 2007 défendait son ancienne école. Quand on s'en prend à l'ENA, c'est qu'on a généralement pas beaucoup d'autres choses à dire. Mais on réformera l'ENA, mais heureusement, on réformera tout le reste. L'ENA, la plus médiatisée de nos grandes écoles, n'est pas tout à fait comme les autres. C'est De Gaulle et Michel Debré qui l'ont créée en 1945. Je vois encore la grande silhouette du général de Gaulle se tournant vers nous et vous disant « Messieurs, vous êtes la colonne vertébrale de la France ». Pour se remettre dans le contexte de 1945, une France détruite, dévastée, et pour la reconstruire sur tous les plans, le général de Gaulle voulait pouvoir s'appuyer sur des hauts fonctionnaires très bien formés, efficaces, compétents. En fonction de leurs compétences et non plus de leur naissance. L'ENA a remplacé les concours particuliers du ministère. Sachez que jusqu'en 1937, par exemple, on passait le concours du ministère des étrangères en costume queue de pie dans le bureau du ministre. Et donc, c'était évident que si le papa connaissait le ministre, on était bien placé pour réussir le concours du ministère des Affaires étrangères. Les énarques, ces piliers d'une république moderne, deviennent pourtant une des cibles préférées des chansonniers. Alena, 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 on est très content. Alena, Alena, Alena d'être
dans un clan que les anciens verrouillent, comme dans la mafia. Les embrouilles, ça s'apprend à Léna. Cette grande école, si controversée et fascinante à la fois, l'ENA serait-elle l'école d'une caste? Une fabrique de fils et de filles à papa, en costume cravate, éloignés des Français. Strasbourg, au mois de juin. Après avoir réussi un des concours les plus difficiles de France, la centaine d'heureux élus prennent possession de leur nouvelle école. Dans 2 ans, ces brillants cerveaux seront hauts fonctionnaires. Mais pour arriver jusqu'ici, il a fallu beaucoup travailler. Surtout pour ceux qui étaient déjà dans la vie active, salariés ou fonctionnaires, comme Fabrice. À 33 ans, il a étudié le soir, en plus de son travail à l'Agence française de sécurité sanitaire. Avec l'école, vis-à-vis des carrières publiques, on s'achète une liberté, une grande liberté de carrière. Beaucoup de choses possibles à faire. Fabrice Fize, promotion Marie Curie. Est-ce que vous aviez un peu peur de l'image des énarques et de l'ENA avant de venir, surtout quand on est un interne? Oui, on a peur. Oui, un peu, oui. On connaît les clichés, on se demande vraiment à quoi s'attendre. On découvre un monde qu'on connaît pas du tout finalement. On est là parce qu'on a passé un concours. En plus, quand on vient en interne, je pense qu'on n'y était pas programmé dès le départ. C'est quelque chose auquel on a pensé après. Donc, oui, on a une petite appréhension. Après avoir effectué leur premier stage dans des administrations à l'étranger, les étudiants se retrouvent pour préparer un rapport commun. Moi, j'y crois pas. Quand on posait la question à mon... Une quinzaine d'entre eux sont partis en ambassade, au Proche et au Moyen-Orient. Ils confrontent leurs expériences du printemps arabe. Il y a 500 millions de citoyens dans l'Union européenne. Alors, il y avait des rumeurs incroyables. On me disait que tous les espions ont un téléphone noir avec une petite pomme derrière. Là, on reconnaît les espions étrangers qui fomentent la révolution. C'est quand même qu'il y a des... Enfin, le printemps arabe, on a pu critiquer la diplomatie française, mais personne n'avait vu ça venir, que ce soit en Tunisie, que ce soit en Égypte, que ce soit en Syrie. Et les Égyptiens sur place, eux-mêmes, je pense sous le contrôle de l'IA, mais ils ont été extrêmement surpris. Ils ne pensaient pas eux-mêmes que ça pouvait arriver. Paul Bazin était à l'ambassade de France en Israël. Une révélation pour cet étudiant au CV survitaminé. J'étais parti sur des études de commerce au départ, et puis je me suis rendu compte qu'il me manquait quelque chose en terminant les études de commerce, et j'ai réalisé en arrivant à Sciences Po que c'était le service de l'État. Donc voilà, d'où ici. Paul Bazin, promotion Marie Curie. J'ai fait 2 ou 3 stages dans le domaine social, dans les politiques sociales, donc emploi et protection sociale. Ça m'a beaucoup intéressé parce que c'est extrêmement vaste et qu'il y a énormément de choses à faire, de choses à améliorer, je pense. Donc ça pourrait être une piste intéressante. Et d'un autre côté, je rentre d'un stage en ambassade. J'y allais avec l'envie de découvrir, mais aussi avec des énormes préjugés sur le travail diplomatique et qui sont tombés peu à peu les uns après les autres. Donc c'était une belle expérience et ça m'a un peu fait réfléchir. Avant de rêver à des postes prestigieux, il faut faire ses preuves. Car il ne suffit pas d'entrer à l'ENA. La compétition, c'est tous les jours. Pendant 2 ans, les élèves sont sans cesse notés et classés. Un vrai marathon. Vous attendent 2 épreuves de classement importantes. La première concerne l'épreuve collective. C'est une épreuve au long cours parce que c'est une épreuve qui dure 8 heures d'affilée. Mais pour l'instant, les élèves n'ont pas encore la tête à la compétition. Les enseignements se terminent vers le 12 juillet. Ceux du module territoire commencent le 18. Est-ce à dire qu'on a une semaine libre? Je voulais simplement savoir à quelle heure avait lieu la séance de foot de ce soir. À l'ENA, on peut faire du foot, mais aussi de l'équitation et même du golf. Des conditions privilégiées pour ces étudiants.
Ils ont même une résidence universitaire à quelques rues de la cathédrale de Strasbourg. Léonore nous fait visiter son studio. Donc là, on est dans ma future chambre, donc je viens d'arriver. On dirait pas forcément comme ça, mais oui, je suis arrivée il y a quelques heures. Strasbourg est une ville très sympathique. C'est une super ville et l'école a très très bons locaux, très bonnes conditions. Et on est chouchoutés. Oui, donc oui. Léonore Gilles Lopez, promotion Marie Curie. Cette fille de diplomate de 26 ans est à l'ENA pour suivre le parcours de son père. Et j'ai eu envie, moi aussi, d'essayer pour voir ce que faisait mon père. Et donc, j'ai fait pas mal de stages. Donc, je suis passée par la fonction publique nationale. Et ça m'avait envie de continuer et de voir, en fait, d'un point de vue plus théorique et pratique, ce qu'était, en fait, la fonction publique. Dans un bar de la capitale alsacienne, Léonore a donné rendez-vous à quelques camarades de sa promotion. Parmi eux, comme chaque année, un tiers d'étudiants étrangers. À l'ENA aussi, on peut se faire des amis. Pourquoi tu as fait? On n'est pas dehors. Et Paris? L'Assemblée. L'Assemblée, c'est bien. Très bien. Ça, je m'y attendais pas. Et c'est assez imposant aussi, parce que tu as toute la salle de cabinet qui se retourne vers toi et toi, tu es là, genre... OK. Un petit moment de répit pour ces étudiants avant la compétition. Cette année, on fait preuve d'une grande solidarité au sein de cette promotion. Tout le monde n'est pas en costard gris, sombre, penché avec des lunettes, penché sur ses études, sur ses notes. L'ambiance est globalement bonne, même si c'est toujours pareil, il suffit pas grand-chose pour que ça se dégrade. Guillaume Vaille, promotion Marie Curie. Il suffit que les épreuves de classement approchent, parce qu'il y a une vraie pression là-dessus. On verra ce que ça donnera, mais il y a une camaraderie quand même. Il n'y a pas ce qu'on racontait les légendes sur l'ENA. Il y avait un film là-dessus sur la promotion Voltaire qui est sûrement, je pense, un peu exagéré, les gens qui se cachaient les cours, les gens qui se faisaient des coups tordus dans le dos. Alors peut-être que ça va venir, mais pour l'instant, non, il y a une vraie ambiance d'étudiants, au fond, parce que c'est ce qu'on est. Pourtant, pour les anciens élèves, ce ne sont pas tout à fait des légendes. Très vite, on s'est rendu compte que c'était une compétition pour arriver dans les premiers postes. Bernard Zimmern, promotion Albert Thomas, fondateur d'un groupe de réflexion politique. Compétition qui pouvait aller jusqu'à ce quand on vous donnait un devoir à faire, quand on allait rechercher les ouvrages cités, et la page ou les 2 pages ou les 3 pages qui étaient importantes et qui auraient permis de faire le devoir bien avaient disparu, avaient été arrachées. 1967, l'école de l'élite est encore à Paris. Elle suscite déjà la curiosité des caméras de l'ORTF. Ces élèves qui sont venus ici pour apprendre l'administration de la chose publique, comment ont-ils choisi cette voie? Comment ont-ils fait pour entrer dans cette école? Eh bien, pour le savoir, nous avons été tout simplement le leur demander. Nous allons les rencontrer. Déjà, la première question de François de Closet porte sur la marque de fabrique de l'ENA, l'esprit de compétition. C'est-à-dire... Effectivement, il y a une compétition réelle. Les examens sont très rapprochés. Enfin, compétition qui ne va pas jusqu'à la bagarre. C'est pas ça. Enfin. Ça n'est pas la bagarre, mais ça y ressemble. Et on comprend pourquoi face à l'enjeu. Cette compétition, tout de même, est très dure, puisqu'au fond, il y a un classement qui va déterminer toute votre carrière. Le classement existe. Et nous sommes toujours conscients de ce classement. Et en fait, bien souvent, lorsque nous sommes entrés à l'école, nous avions une espèce de carotte devant nos yeux qui était ce que l'on appelle les grands corps. Les grands corps, ce sont les administrations les plus prestigieuses. Mais pour les intégrer, il faut terminer l'ENA dans les 15 premiers, ce qu'on appelle la botte. Major de sa promotion de 1951, Valéry Giscard d'Estaing a le choix. Ce sera l'inspection générale des finances. Jacques Chirac, arrivé dans les 10 premiers du classement, préfère la Cour des comptes. François Hollande, 8e de sa promotion, rentre lui aussi à la Cour des comptes.
quand vous travaillez dans ces grands corps, vous devenez 25 ans, 27 ans, toutes les jeunes filles de Paris vous courent après. En un mot, on vous donne le syndrome de la grosse tête. Et c'est très difficile à 25 ans d'y résister. Un demi-siècle plus tard, les réformes passent, mais l'ENA fait de la résistance, accrochée à son classement, symbole du pouvoir au premier de la classe. Une exception française. Ils ne savent pas encore qui seront les premiers, mais cette journée est importante pour les élèves de la promotion Marie Curie. C'est le jour de la photo, celle qui les suivra toute leur vie. Alors on s'y prépare, plus ou moins bien. Je crois que c'est vraiment très différent de celui que j'avais fait. Oui, parce que celui-là, il est symétrique. Fondamentalement. Tu sais que là, tout le monde sait que tu ne sais pas faire tes nœuds de cravate. Ouais. On va pas faire la télé. Ça ressortira dans 30 ans surtout. Dans 30 ans, ça a intérêt. Dans 30 ans, en regardant cette photo, on retrouvera peut-être le visage d'un ministre ou même d'une présidente, qui sait. Allez, on y va. 1, 2 et 3. Bougez pas. Si les énarques d'aujourd'hui ont appris la modestie, en tout cas devant la caméra, cela ne les empêche pas de se projeter dans 10 ou 20 ans, en regardant les célèbres promotions qui les ont précédées. Donc il y a certaines promotions très emblématiques avec des noms qui évoquent beaucoup de choses. Donc il y a la fameuse promotion Voltaire de 78. Une promotion de l'ENA, il y en a 3 ou 4% qui effectivement s'engagent dans une carrière politique, si on peut dire. Il y en a à peu près 20% qui vont dans le secteur privé. Puis il y en a quand même là, près de 80% qui restent les cadres de l'administration. Une exception, le pouvoir chez les énarques, pas si sûr. En 1995, un journal économique décide de rassembler les énarques qui comptent. Et dans les affaires comme en politique, ils sont au premier rang. On retrouve l'ancien ministre Gérard Longuet, ou l'homme d'affaires Jean-Marie Messier, ou les anciens ministres Jacques Toubon et Martine Aubry. Le papier de Jacques Toubon. Ah bah bien sûr, je suis là, je l'attends fébrilement. Il va faire l'ascenseur fédéral. Je suis pas sûr que ça fasse la une pour la chaîne. Elisabeth Guigou, Jean-Pierre Chevènement, Alain Minck. À partir des années 80, les énarques s'échappent de la haute administration pour grimper les marches du pouvoir. Bien au centre, L'ENA a donné à la Ve République pas moins de 3 présidents, de 7 premiers ministres et de 41 ministres dans les 15 dernières années. Parmi eux, l'ancien ministre de la Recherche et de l'Enseignement supérieur de Nicolas Sarkozy. J'ai fait aussi bien Normal Sup qu'une agrégation d'histoire. J'ai fait du droit à la fac. J'ai fréquenté aussi la Sorbonne et puis Sciences Po et l'ENA. Parfois, je me demande pourquoi est-ce que j'ai fait tout ça. Laurent Wauquiez, promotion Nelson Mandela. Si je regarde sur ma génération, ce qui m'inquiète surtout, c'est que je vois beaucoup de mes copains de classe qui, eux, sont partis dans les entreprises, avec l'attraction des très hautes rémunérations qu'on peut avoir. Et ma vraie inquiétude, c'est qu'on continue aussi à avoir des gens qui ont cette passion du service, de l'intérêt général et de la société. Monsieur Mélenchon, vous n'avez pas fait l'ENA. Est-ce que ça a été... Je ne savais même pas que ça existait. Personne ne m'a jamais parlé de l'ENA, ni de rien.
S'il n'a pas fait l'ENA, Jean-Luc Mélenchon a croisé beaucoup d'énarques au Parti socialiste et au gouvernement de Lionel Jospin. Moi, je parle que de ceux que je connais, ceux de gauche. Quand vous les voyez agir, vous voyez la matrice, vous voyez d'où ils viennent. Parce que dans les partis de gauche, avant, il y avait l'idée, même quand il y avait des châtaignes, il y avait la culture de la solidarité. Depuis que les énarques sont partout, ils sont tous dans le concours final de la botte. C'est qui va arriver le premier. Donc, ils pensent que leur est dû une espèce de solidarité de promo. De toute façon, on se retrouvera bien. Mais dans l'intervalle, on se met autant de gifs qu'on peut parce qu'il s'agit d'arriver le premier. Et que tout le dressage de leur école, c'est de battre les autres. Vous voyez ? L'ENA, voie royale vers les allées du pouvoir, c'est vrai pour les élèves français, mais aussi pour les élèves étrangers, accueillis dans chaque promotion. Akil Kraja est l'un d'entre eux. Il est le premier étudiant albanais à avoir réussi l'ENA. Alors non, j'ai fait Sciences Po avant l'ENA, donc du coup c'est un peu le cursus typique français. Donc j'ai fait Sciences Po Paris, je fais une petite année de quasi-césure à Milan, à l'université milanaise, Bocconi, et maintenant j'ai intégré l'ENA. Après Sciences Po Paris, c'était... Moi j'avais fait exactement pas une once d'accent. Ah si, quand même, je pense qu'il me reste un petit accent encore peut-être. Ah ben merci monsieur le ministre, merci. Pas une once d'accent. Au Quai d'Orsay, ce jour-là, les 35 élèves étrangers de la promotion Jean-Jacques Rousseau reçoivent leur diplôme du ministre de la Coopération. On se connecte. C'est mon protégé. Monsieur Akil Kraja. De quoi faire la fierté de sa mère, professeur de français, venu exprès de Tirana pour la cérémonie. Merci. Bravo. Le plus grand honneur que tu vas faire aujourd'hui, à moi et à ta patrie aussi. Merci. Bravo. C'est un honneur pour moi et je dis 1000 fois merci à mon fils, merci à la France aussi pour cette éducation qu'il lui a donnée. Moi, je considère dès aujourd'hui mon remplaçant, parce que je viens de dire que je suis jaloux parce que je n'ai pas fait ENA. Pour ces élèves du Japon, du Bénin ou même du Canada, pas de poste réservé dans l'administration française. Ce diplôme est un passeport prestigieux, mais leur carrière, ils devront la construire eux-mêmes. C'est lourd, hein. C'est vraiment lourd, hein. On ne le voit pas, mais on dirait transparent, mais c'est très lourd. Ça fait 7 ans que je suis en France, c'est vraiment un aboutissement, donc c'est pour ça que je dis que c'est des efforts, c'est beaucoup de sacrifices, pour ma famille surtout, donc, et c'est pour ça que je dis que c'est lourd. Et il y a vraiment beaucoup de souvenirs, c'est beaucoup de moments forts. Un sacrifice qu'Akil a aussi fait pour son pays, l'Albanie. Tirana, sa capitale. L'Albanie est une ancienne dictature, ouverte au monde il y a seulement 20 ans, avec l'effondrement du bloc communiste. 20 ans d'effervescence et de reconstruction. Mais le pays d'Akil a encore du chemin à faire pour rejoindre le niveau économique et social de ses voisins européens. Sa formation à l'ENA, Akil aimerait la mettre à profit pour moderniser son pays. En attendant, en cette journée d'élection municipale, Akil et sa famille vont à l'école de leur quartier pour voter. Donnez-moi votre pouce gauche. Mon pouce ? D'accord. On va le marquer pour prouver que vous avez voté. Ça y est, vous avez voté ? Oui, on a déjà voté, c'est bien passé. Est-ce que c'est une fierté de pouvoir voter aujourd'hui ? Oui, bien sûr. Bien sûr, voter toujours, c'est une fierté, c'est un droit aussi et une occasion pour s'exprimer pour l'avenir de la société. Akil, est-ce qu'un jour, peut-être vous présenterez devant des urnes ? Ça peut être une très belle expérience, effectivement, de se mettre en confrontation avec un électorat, savoir convaincre, savoir véhiculer une idée, savoir regrouper. Donc oui, ça peut être une belle expérience. Akil a appris très tôt à parler français.
Jean-Marc, l'ami de la famille, se souvient des hautes aspirations d'Achille alors qu'il n'était qu'un enfant. À l'époque où il avait 10 ans, parmi les questions qui étaient posées, c'est qu'est-ce que tu veux faire quand tu seras plus grand ? Et la réponse d'Achille qui avait été faite, c'était je veux être président pour faire évoluer l'Albanie. La raison pourquoi j'avais répondu de la sorte quand j'avais 10 ans est due, je pense, aussi au parcours de l'Albanie. La transition est très violente. En tant qu'enfant, j'avais 6-7 ans lorsque j'ai vu donc Radio Shkodra à l'époque brûler. C'était en 97 où il y a eu donc la petite révolution, etc., sur les pyramides. Donc ce n'était pas simple. Tous ces faits, en tant que gamin, ça m'a beaucoup touché. Achille, le seul énarque d'Albanie, deviendra-t-il un jour président ? En attendant, le jeune diplômé profite de son séjour pour renouer avec ses amis, perdus de vue pendant ces 7 années passées en France. Tu as plus de tact maintenant quand tu dis les choses. Ah, tu crois ? Oui. J'ai toujours pensé qu'il serait Premier ministre. On a toujours cru en toi. D'ailleurs, on y croit encore et on peut prendre le pari devant la caméra. Je vais avoir quelques services à te demander. Ses amis lui prêtent un grand destin politique. Mais pour eux, Achille, formé dans une grande école française, a perdu le contact avec la population albanaise. Ça ne va pas être facile pour Achille de revenir en Albanie et de faire ce qu'il veut, de s'engager en politique. Il va devoir faire des compromis pour entrer dans un parti. Ici, c'est déjà difficile de mener à bien de vraies politiques pour la population. Alors c'est encore plus compliqué pour les jeunes comme lui, qui partent se former à l'étranger, parce qu'ils viennent tous des classes supérieures de la bourgeoisie. C'est un défi, le retour. L'ENA, c'est bien, c'est connu, mais c'est quand même un parcours étranger. Donc retourner en Albanie aujourd'hui de l'étranger, il faut convaincre ces personnes pourquoi je vaux quelque chose, donc pourquoi ma formation est qualitative, donc c'est pas toujours évident. Et en plus, pourquoi je viens en Albanie et je peux réclamer des compétences lorsque j'ai vécu 7 ans à l'étranger. Les énarques, loin du reste de la population, de Tirana à Paris, toujours ce même reproche. Et ce n'est pas la seule critique faite à ces technocrates, dont on a parfois l'impression qu'ils se ressemblent tous. Les étudiants de l'ENA ne sont pas tout à fait des étudiants comme les autres. Issus pour la plupart des meilleurs lycées, 80% d'entre eux sont passés par l'Institut politique de Paris, le fameux Sciences Po. Un parcours et un profil type qui n'a presque pas évolué depuis les années 50. Les élèves de l'École nationale d'administration ne correspondent pas tout à fait à l'idée que l'on se fait habituellement de l'étudiant. Messieurs, tout d'abord, je voudrais vous demander votre âge. 30 ans. 24 ans. 25 ans. 24 ans. 26 ans. Ils sont 2 fois plus d'hommes que de femmes. Et 4 fois plus d'enfants de cadres. Michel Collin, fils d'expert comptable. Yves Lyon-Camp, fils de professeur d'université. Martine Aubry, fille de haut fonctionnaire. Isabelle Bouillot, fille du directeur de société. Bernard Bajolet, fils d'ingénieur. Il se trouve qu'on a étudié la sociologie, en quelque sorte, du recrutement à l'ENA. Ce sont les catégories supérieures de la société française qui sont largement, mais alors vraiment très largement surreprésentées à l'ENA. Alain Garrigou, professeur de sciences politiques à l'université de Nanterre. Alors je dirais catégorie supérieure et parisienne. Il y a eu des efforts pour essayer de républicaniser, on dit démocratiser ce recrutement, notamment du côté de la province. Disons, c'est des efforts qui ont été moyennement récompensés pour une raison extrêmement simple. C'est que, comme tout concours, c'est ce qui se joue, c'est la reproduction. Les jurys de l'ENA ont été composés d'énarques.
bien évidemment, ils ne vont pas recruter des profils différents du leur. Ça serait en quelque sorte se désavouer soi-même. Surtout dans les écoles d'élite où on pense appartenir soi-même, à relever de l'excellence soi-même, eh bien, on reproduit. Une fois admis dans le Cénacle, les élèves savent que pour réussir, il leur faut rentrer dans le rang, adopter une manière d'être et surtout une manière de penser. L'ENA, c'était une grande école où tout était stéréotypé. Le but, c'était de sortir la même copie qui était attendue par des professeurs qui eux-mêmes étaient issus de l'ENA. Et le risque de cette contrainte-là, je l'ai fortement ressenti. Ce qui me reste de l'ENA, et qui est important, il m'a appris à faire un exposé en 2 parties et 2 sous-parties. Première partie, on peut se laver les dents dans un verre à pied. Mais deuxième partie, on ne peut pas se laver les pieds dans un verre à dents. Et vous concluez par une conclusion qui s'ouvre sur l'avenir. Bon. L'avantage, c'est que quand vous êtes forcé de faire cet exercice, c'est bien, ça vous oblige à creuser. L'inconvénient, par contre, c'est que un énarque est un peu comme un avocat. On lui apprend à défendre un point de vue et dans la demi-heure d'après, défendre le point de vue contraire. Les énarques en politique, un sujet que Jean-Luc Mélenchon connaît bien. Est-ce que ça induit un mode de gouvernement particulier d'être énarque ? Oui, le conformisme. Un conformisme noir, épais. On leur apprend un exercice qui est l'annihilation du sens critique, ça s'appelle le balancement circonspect. C'est pam, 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 pam. Voilà, ça dit ni. Et alors vous avez des grandes figures du ni dans la vie politique et à gauche en particulier, des gens à faible conviction personnelle mais qui sont très forts pour éliminer les arguments des autres à cause de leur forme ou les personnes à cause de leur statut. Donc on les formate et puis voilà, à la sortie on a le même niveau de marshmallow dont la société a besoin pour se reproduire et trouver que tout va bien. S'il y a une manière de penser ENA, il y a aussi une manière de parler ENA. Un langage dont seuls les énarques ont le secret. La seule possibilité d'annulation, désormais, résulte dans une décision éventuelle du juge administratif qui serait saisi par les candidats ayant échoué au concours. Toutefois, à mon avis, il ne faut pas trop exagérer la portée d'une éventuelle annulation de cette décision par le juge administratif, dans la mesure où la procédure classique en la matière est la validation par le Parlement des résultats du concours. Un langage qui peut être handicapant quand on fait le choix de la littérature, comme l'auteur de romans à succès, Françoise Chandernagor. Je trouve que je souffre encore d'une certaine pauvreté de vocabulaire par rapport à ce qu'ont beaucoup d'écrivains. Et je pense que c'est dû aux études Sciences Po ENA. Mais je pense que ma formation m'empêche d'être poète, disons. Mais ça m'empêche pas d'être romancière. J'ai eu longtemps l'impression d'être bilingue. Seulement, de façon un peu inégale, je passais plus d'heures dans le langage administratif et juridique que dans un langage littéraire. À 20 ans, elle a déjà le goût de la compétition et le cerveau qui va avec. Dans ce jeu télévisé, elle épate la France quand en 1 minute, elle décrit le théâtre japonais. Il y a d'abord le no qui est né au XIVe siècle des danses des temples, des kagura, et qui a été codifié par Zeami Kanze dans le Kadensho. Il y a ensuite le kabuki et le bunraku qui sont nés du joruri au XVIIe siècle et dont le principal auteur est Shikamatsu Monzaemon, qui est considéré comme le Shakespeare japonais. Donc il y a une évolution du théâtre japonais vers une certaine occidentalisation. À l'ENA, ses camarades masculins en font les frais. Elle leur pique la vedette en devenant la première femme majeure de promotion. On n'était pas très considérés, même les filles qui faisaient Sciences Po et qui voulaient faire l'ENA après. J'ai des garçons qui m'ont expliqué que, oui, on avait peu de chance quand même, tout ça, les garçons de la promo, que la forme d'esprit féminin n'était pas tout à fait adaptée. Et donc j'étais assez contente de prouver le contraire. À sa sortie, Françoise Chandernagor gravit les sommets de la République en entrant au Conseil d'État, avant de redescendre de l'Olympe pour sa vocation, la littérature. Refuser le pouvoir, rejeter le moule, rares sont les énarques à l'avoir osé. Et pourtant, Cannes, en plein festival du film. Dans les palaces de la Croisette, les fêtes s'enchaînent. Les stars en profitent pour faire leur promotion.
Richard Anconina et Bruno Solo sont là pour la vérité si je mens. Le producteur du film, lui, a préféré un autre rituel cannois. Manuel Mons est une exception sur les marches de Cannes et dans le milieu du cinéma. Il est le seul à avoir fait l'ENA. C'est pas mal, non? C'est votre première montée des marches, à vous? Vous, c'est votre première ou pas? Ma première montée? Ah non. C'était quand la première? Il y a 20 ans. Monter les marches à Cannes, mais c'est quand même... c'est pas mal, quoi. On est en smoking, toutes les femmes sont belles, les hommes sont en smoking. C'est un truc un peu magique. Moi, c'est 25 ans que j'y vais tous les ans et j'aime toujours autant ça, quoi. Et sur la croisette, être diplômé de l'ENA n'est pas forcément quelque chose que l'on met en avant. Est-ce que vous le dites aux collaborateurs ou interlocuteurs que vous avez fait l'ENA dans le milieu du cinéma? Non. Non, je le dis pas, mais ils finissent par le savoir un jour ou l'autre. Il y en a toujours un qui bave, etc. Mais c'est... Mais... Alors, ça n'a aucune importance. 2, ça permet juste à ceux qui ont fait l'ENA de me dire « Ah, salut camarade ». Manuel Mons, promotion Louise Michel. Moi, vraiment, je rencontrais un milieu nouveau. Des gens que je ne connaissais pas. Je rencontrais le 7e arrondissement de Paris, quoi. Et ils m'ont plu, quoi, en gros. Hein. Mais moi, j'arrivais, j'étais habillé en salopette. Je ne savais même pas m'habiller. Voilà. J'étais un vrai provincial, scientifique. Manuel Mons, le petit génie provincial, a un parcours hors du commun. À seulement 13 ans et demi, il est le plus jeune bachelier de France et fait sa rentrée à l'école polytechnique. Il en sortira plus jeune major de promotion à 17 ans. Qu'est-ce que vous ressentez, là, actuellement? Oh, une grande joie. Une grande joie, et puis je suis un petit peu gêné devant les caméras, c'est la première fois que je suis filmé, alors je vais en profiter pour dire bonjour à mes parents. En gros, l'ENA, c'est une catastrophe, quand même. C'est qu'il n'y a rien qui ressemble plus à un énarque qu'un autre énarque. De toute façon, on n'apprend rien à l'ENA. Enfin, moi, je crois que j'ai arrêté d'apprendre des choses à 18 ans. Après, on apprend que des méthodes, voilà. Réfractaire au moule de la haute administration, choisit le fauteuil de producteur. Monter les marches, c'est mieux que d'être nommé directeur d'un cabinet ministériel pour vous? Et... pas la même chose, hein. Mais vous savez, tous les directeurs de cabinet ministériel rêvent d'une chose, c'est de monter les marches. Hein. Et d'ailleurs, ils viennent. Hein. Cette année, pas de montée des marches à Cannes. Les ministres ont rendez-vous au palais de l'Élysée. Et dans ce gouvernement, les énarques reviennent au poste stratégique. Laurent Fabius au ministère des Affaires étrangères, Michel Sapin au ministère du Travail et Pierre Moscovici à l'économie et aux finances. Avec l'arrivée de François Hollande et le départ de Nicolas Sarkozy, l'élite change d'école. L'ENA reprend la place des écoles de commerce et des avocats d'affaires. Le retour des énarques, une tradition des socialistes au pouvoir, une nouvelle page pour la République et ses élites. Pra ishte ky reportazhi, sikur se thash, i transmetuar një prej televizioneve më të rëndësishme franceze, i titulluar Fabrika e Ideve, dedikuar njerëz prej shkollave më të famshme të Francës. Aktualisht, një prej shkollave më të famshme të Francës prej vite, Shkolla e Administrimit Publik e Strasburgut, e cila prodhon elitat franceze politike dhe elitat e administrimit ose elitat e shtetit francez. Në këtë dokumentar ju keni ndjekur dhe një pjesë dedikuar të parit dhe të vetmit student shqiptar me kot plot të kësaj shkolle, Akil Krajs, një djalë i cili mbasi ka mbaruar studimet dhe mbas disa vitesh qëndrimi në Francë, mbas disa vitesh eksperjencash në vende të ndryshme të botës, kryesisht për administrim, është rikthyer në Shqipëri.
Me njerë mbas këtij dokumentari do të kalojmë në spotet publicitare dhe pas spoteve publicitare do të ndiqni një intervistë që gazetari Drini Zeqo ka marrë me Akil Krajen, pra me studentin shqiptar të kësaj shkolle të administrimit në Strasburg të Francës, i cili rrëfen eksperiencën e tij mjaft të veçantë si një nxënës i njerëz për shkollave më prestigjioze të globit dhe padyshim shkollës më prestigjioze të Francës. Pra spotet publicitare dhe më njëherë mas tyre gazetari Drini Zeqo në intervistë me Akil Krajen, ish student i kësaj shkolle. Nderuar dhe shikues, keni ndjekur në gati 40 minuta për të qenë korrekt në 37 minuta një dokumentar nga ata të cilët sikurse dëgjuat edhe përmes drejtuesit të emisionit Blendi Fevziu nuk na ndodh që të shohim shpesh në Shqipëri, aq më tepër për të rinj të spikatur shqiptar të cilët kanë arritur vlerësime maksimale jashtë Shqipërisë në shkollat që ata kanë mbaruar. Akil Kraja, sikurse dëgjuat edhe nga Blendi Fevziu, është me mua në studio për të zhvilluar një bisedë pak më të gjerë rreth shkollimit të tij, por dhe mënyrës se si ka shkuar jeta dhe se si po i shkon aktualisht. Akil, mirëmbrëma dhe faleminderit që je me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit ty, në fakt dokumentari është shumë interesant, urime, besoj që ke marrë urime edhe në momentin që ai është shfaqur në një nga televizionet e rëndësishme franceze apo jo? Po, sigurisht, dhe urime të shumta dhe nga shumë shqiptar, të cilët kanë nevojë për një imazh tjetër dhe ky dokumentar në mënyrë krejt indirekte, pa e pritur madje, ndikon në përmirësimin e imazhit të Shqipërisë, domethënë jashtë shtetit dhe në Francë veçantë dhe ishin urime që nuk e prisja. ENA është një, po themi, nuk po duhet ta quaj shkollë, por padyshim që është shkollë, por është më shumë se sa aq. Është vështirë që ta perifrazosh në emër të vetëm, madje është më shumë se sa dhe një institucion, duke referuar bagazhit që arrin të konsumosh aty ndër vite, por edhe eksperiencës. Kur dëgjuat ju për herë të parë që të flitej për këtë shkollë? Është pak e ngatruar faktikisht. Për herë të parë kam qenë në vitin e 3 gjimnaz, kam bërë gjuhët e huaja dhe në vit të 3 dëgjova në një mësim të zakonshëm për les grandes écoles, shkollat e mëdha siç i quajnë në Francë. Dhe aty, në çudinë time, pash që disa shkolla kanë një proces selektimi me një përqindje përzgjedhje që varion nga 2 deri në 10%. Ka shumë selektive dhe aty u zbulova Sciences Po në Dhenën. A të them që kjo dëshirë për të integruar në daton sot e 15 vjetë, pse jo? Them që nga formimi im në frëngjisht ishte pak a shumë një ambicje mbase, një kurorëzim, një dëshirë për t'ju afruar sa më shumë Francës. Pra, ishte një objektiv, zoti Kraja, të themi i vendosur nga ana jush, apo ka rolin e vetë edhe ndonjëherë rastësia dhe rrethana? Kjo është një përgjigje shumë e vështirë. Unë jam nga ata që besojnë që gjithë secili prej nesh ka një rol për jo vetëm për formimin e tij, nuk duhet presim që tjerët të adresohen dhe të themi shiko se kjo është një shkollë e mirë, këto janë stazhet e mira, këto janë vendet e punës të mira. Ne vetë duhet të synojmë atë që na përshtatet më shumë. Kështu që do të ishte përgjigje e gabuar të thoya që ka qenë vetëm rastësi, por njëkohësisht kush do të ishte ai që do të thoshte që suksesi është vetëm punë, është dhe shumë fat. Pra unë do të thoya që është një përzierje të dyjeve, ndryshe do të isha mendje madh dhe shpresoj që mos të jem në atë rast. Ka pasur pika dhe momente kulminante të cilat mund të konsiderohen si të vështira gjatë pjesës formimit tuaj, dhe kush kanë qenë disa nga ato të cilat mund të veçohen? Ku besoj, më falni që ndërpres edhe një herë, ku besoj që secili dyzohet apo mendon se do duhet që të vazhdoj këtë rrugë të vështirë, shumë të vështirë, apo të gjejë një të mesme më të lehtë në mënyrë që ti ketë më në kontroll gjërat e tij. Dy momente. Fillimi dhe mbarimi. Fillimi ishte viti i parë. Unë kam filluar në një shkollë që është gjithashtu Grande École, Instituti i Studimeve Politike të Parisit, dhe ato i quajnë pak a shumë si prepa, 2 vitet e para. Dhe viti i parë, unë e them me shumë modesti, ishin shumë të vështira. Më është dashur një mbështetje jashtëzakonshme nga familja, pasi orët e gjumit ishin të pakta, ne flenim, po themi 4-5 orë në gjumë dhe këtë gjatë 2-3-4 muajve që mund të paravinin provimet. Ishte edhe problem, ktheheshin në problem. Ishte vërtet një nga ana emocionale shumë e vështirë. Pyet veten nëse je jaft, e pyet veten nëse mbase ke synuar diçka që nuk është në kulturën tënde, është një shkolla franceze, ti je shqiptar, mbase ka dhe aspekte kulturore, pra që përzihen. Ishte një moment vërtet shumë i vështirë. Fal ndihmës familjes, them edhe fal një sforci shumë të madh, duhet punuar shumë, mbase them që ja kam dalë mbar, të shohim koha do t'rregoj, por kjo ishte vërtet një moment shumë i vështirë. Dhe momenti i dytë ishte ai kthimit, kur gjithçka mbaroi. Mbarova inën dhe njeriu është një duzim.
në Francë ti integrohesh, krijon marrëdhënie personale, integrohesh me shoqërinë, me punën, në një rrjet profesional siç është ENA dhe pyet veten, ja ku jam në Francë, kam disa mundësi zgjedhje, pse jo edhe disa privilegje. Dhe ja ku kam Shqipërinë, ku presin sfida reintegrimi. Pra ishte një moment ky shumë i vështirë. Sepse kisha planifikuar të pyesja për këtë zgjedhje vetëm pak më vonë. Ndërkohë, cilat ishin kontaktet tuaja më të rëndësishme? Mbeten pedagogët, ata cilët janë formuesit tuaj më të mëdhenj në këtë shkollë, apo janë edhe lidhjet e miqësisë? Pyetja nëse kuptova drejt ka të bëjë me formimin. Me formimin, sigurisht. Do të thoja që në ENA ti futesh jo për të ribër. Në ENA kur pranohesh në këtë institucion, është pak a shumë shkollë, është një rrjet, është një administrat, ka shumë emër time, ftohesh sepse gjatë studieve tënde, gjatë parkurit tënde, si që në Francë, ke arritur të dëshmosh disa cilësi intelektuale dhe leadershipi të cilat të bëjnë të meritosh këtë status, ose këtë konkurs. Hyrja pra është me konkurs, shumë rëndësishme. Dhe në momentin kur futesh në atë shkollë, mbase do duket e çuditshme përgjigjime, por ti presupozohesh që i ke mësuar disa gjëra. Ne aty të mësojmë se si të bëhesh më e rafinuar, se si të shikosh problemin me një herë, pa pritur të kalosh nga hallkat e mëdha të administratës. Pra, momenti që futesh në ENA, presupozohesh që ti kesh një bagazh solid dhe aty vetëm ta përforcosh. Na shpjegoni pak më shumë, zoti Kraja, mbase për një publik që nuk është shumë i specializuar ta kuptojë këtë që ju po na shpjegoni. Çfarë do të thotë të rafinosh atë pjesë të studimeve të cilën ti e ke solide tashmë? Përpara se të nisesh në Francë, kam patur një takim me një miku në familjes tonë francez, i cili më tha, Akil, Franca ka një imazh të jashtëzakonshëm në gjithë botën, por mbahet vath në vesh. Nuk është më sot qëllimi ti mbushim trut. Qëllimi është që ti bëjmë mirë ato tru. Që një tjetë në gjendje të arsyetoj drejt, shpejt, në mënyrë performante pra, kur të gjendet para një sfide vendimarrje. Dhe një shkollë si ENA, nëpërmjet disa moduleve po quajmë, specifike, për shembull, negocimi, redaktimi i ligjeve. Redaktimi i ligj është një sfidë shumë e veçantë, nuk është një cilësi që mbahet në kohë, është diçka që kërkohet në rafinesë, me terminologjinë e tjera. Financat publike, negociatat europiane. Shqipëria është në një nivel tani më ku së shpejti do të fillojmë negociatat me Bashkimin Evropian, janë procese goxha teknike, pra kërkojnë rafinesë, nuk kërkojnë më atë njohuri, të cilët presupozohet që i ke marrë gjatë studimeve pararëndëse. Pra këto lloj formulesh, po themi, këto lloj modulesh bëjnë që ti të jesh një lider më i mirë dhe me shumë modesti mund ta them ENA, prandaj edhe ky titull mbase është i tillë, synon të përgatis drejtues, të cilët të jenë të shpejt për të kuptuar një bashkëpunëtor, por dhe institucionin në të cilin ndërvepron aksioni i tij. Pra, për të qenë i shpejt, i saktë dhe i drejtë. Është e vështirë konkurenca temi e pastër apo konkurenca pozitive në tilla ambiente? Them që konkurenca është gjithkund e vështirë. Parimisht në momentin që ti ke kaluar konkursin, konkurenca është e mbyllur. Konkurenca është base e vështirë përpara. Por ka një veçori ENA, e cila pavarësisht vështirësive që të vendosë përpara për të futur, pra meritokracia, të thotë asgjë nuk ka përfunduar. Ne në shkollë do t'ju vëmë nota dhe do të krijojmë një klasifikim dhe i pari i shkollës do të marrë vendin që dëshiron. Pra është pak pervers mbase si sistem, pasi është një kompeticion i përhershëm dhe kjo mund her pas here fatkeqësisht të nxjisë në konkurrencë, nuk do thoya deloyal si sot francezi, pra të pandershme, por një konkurrencë mbase pak rryd, të dhunshme. Do të thotë të ndihmojmë njëri tjetrin sigurisht, por dhe kur kemi mundësi të shohim njohuritë tona, të shohim avancimin ton intelektual dhe mos merrem detyrimisht për ndihmuar atë që mund të jetë mbase një vështirësi. Një pyetje e cila më lidhi në fakt teksa po shikoja dokumentarin, edhe disa kolegëve të mi gazetar, ishte nëse ju në një moment caktuar gjatë studimeve, sigurisht edhe asaj pjesës e rafinimit që quani ju, duke mos e quajtur drejt për drejt studim, jeni ndjerë në një moment ndryshe nga pjesa tjetër për shkak të faktit që mbase në atë shkollë nuk janë mësuar që të kenë shpesh shqiptar, mbase jo shpesh, por mos kishin asnjëherë. Unë madje përgjigjem mund t'ju çuditet, por unë them që ne jemi shumë europianë se disa francezë. Është një kompleks i pavënd që ne të vëmë shtetësinë tonë përpara disa gjërave. Ashtu siç thash pak më parë, ashtu si disa studentë francezë, dhe unë pata shansin e madh, vërtet shansin e madh, të kisha të kaloja nga Sciences Po dhe nga ku, po themi isha mësuar jo vetëm me kodet frankofone franceze, por gjithashtu edhe me mënyrën se si duhet ta lëmë një anë origjinë, pjesën e origjinës time shqiptare dhe për të vënë në pah atë që është më universale, dija, ambicia,
dëshira për të punuar. Ju po thoni zoti Kreja se, më falni që ndërpres, po thoni që aftësia është tek individi, pra tek vetë personi dhe jo tek të tretët, pra vetë ne kemi në dorë që të rregullojmë mënyrën se si tjerët na shohin? Nuk është kaq e thjeshtë. Unë them që në varësi të publikut duhet të adaptohesh. Pak më parë thash që ky dokumentar ka kontribuar në përmirësimin e imazhit të shqiptarëve në Francë. Pse? Sepse fatkeqësisht gjithmonë ka parajgjykime, gjithmonë ka disa, po themi, targa që i vendosen njeriut me njëherë thjesht për shkak të origjinës. Por kjo nuk do të thotë që nëse njeriu arrin të tregojë të tjetrit, të tretit pra, që shikon kam base këtë origjinë, kam base këtë histori mbrapa meje, shqiptarët, origjinat e tjera, unë përsëri kam një histori që shef drejt jush, që është qenurit europian, të qenurit i formuar si ju, të paturi disa vlerat përbashkëta, pra them që gjithë secili prej nesh duhet të mendoj një herazi për origjinën, por dhe drejt asaj që po shkojmë, ne jemi europian, nuk është asnjë problem. A keni ruajtur kontakte me kolegët tuajt të Enës? Një ndër mbase veçoritë më të rëndësishme të Enës është dhe rrjeti, që do të thotë që nesër në rast se unë kam një problem profesional, që do të thotë unë jam për shembull në një konflikt juridik, të cilin nuk po di si ta zgjidh, unë fare thjesht mund t'i shkruaj një specialisti të kësaj fushë, i cili përgjigjet. Pra, po, është gati një detyrim, po themi, i kësaj shkolle që ti t'jesh në rrjet dhe të kontribuosh. Edhe kjo mësohet aty? Ka disa që janë dashur për shumë vitesh të bëhen ENARK, por nuk kanë arritur, sepse ENARK është në base edhe një mënyrë të qenurit, është edhe një mënyrë për të shërbyer shtetit. Dhe kjo është në base gjëja që ne harrojmë më shpesh, që këto rafinimet, po themi, kjo mënyra të menduarit, shpejtësia për të marrë vendimarrje, ka një qëllim udhtim që është i shërbyerit shtetit. Kështu që në fundit, nëse një njeri ka ambicien e pastër dhe, po themi, të drejtë për të shërbyer shtetit, rrjeti është një aksesor. A kishit menduar ju, zoti Kreja, të shërbenit shtetit, po e thjeshtëzojmë pjesën e shërbimit, përpara se të bëheshit pjesë e Enës? Do t'i përgjigjesh kësaj pyetje duke thënë që shumë herë më kur jam i vogël, unë kam pas marrur me televizion. Dhe erdhi një moment ku i thash vetes, a është e mjaftueshme për të patur impakt në shoqërinë në cilën jetojmë, të qëndrojmë mbrapa një kamere, mbrapa një mikrofoni, të jemi në pozicionin tepër komfort të bëjmë pyetje tjetrit. Dhe gjatë studimeve universitare mendova, mbase gabim, do të shohim, koha do të tregoj, që vjen një moment që njeriu nuk do të ketë më frikë dhe të dalë mbase përpara kamerës dhe të mbroj politikat publike, vendimarrjen publike. E kuptuat, zoti Kreja? Kur kam qenë në New York, ishte gjatë realizimit të një dokumentari për të drejtën e votës në Amerikë. Mbi 5 milion amerikanë kanë humbur drejtën e votës në Amerikë për arsye të ndryshme. Kjo është një debat tjetër. Dhe ajo çka unë pash, isha në rolin e një prodhuesi dokumentarësh me një kompani amerikane dhe isha në pozicioni ku përpiqeshim të bëheshim avokat mediatik të këtij komuniteti që kishin humbur drejtën e votës. Dhe i thash vetes, shiko, ja ku ke disa të rinj, të cilët po përpiqen të vënë në lëvizje mekanizmet publike, shtetërore, kushtetutën në këtë rast, dhe disa gazetarë që përpiqen të bëjnë një hon nga këtyre dyave. Sipas jush, kush ka më shumë impakt? Dhe ky ishte momenti ku unë i thash vetes, vjen një moment që njeriu duhet të dalë përpara, mos ketë më frikë, jo po sepse më thon kështu, jo po sepse është e vështirë, jo po sepse është rrezikshme. Është ajo që thashë në fillim. Ambicia është diçka që shihet kritike gjithmonë, i gjykojmë njerëzit që janë ambicioz, por them që kur ajo është e drejtë, ne duhet ta vëmë përpara. Po në Francë, a është një perceptim sa i takon raporteve të drejtave? Ashtu sikur është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duket sikur Amerika sociale apo politike? Politike, sigurisht. Sepse më ngjan sikur ka qenë ajo, po themi, liria dhe demokracia amerikane, sigurisht jo se kjo mungon. Në këtë rast mungon te liria dhe demokracia amerikane. Dhe pse specifikisht? Jo, kërkesa për të shkuar drejt tyre. Po, qëndron tek Franca atëherë. Franca është një vend i cili historikisht ka qenë i hapur ndaj botës. Dhe rrjedhimisht, dhe ju kur më pyetet nëse origjina ime shqiptare përbënte një problem, mbase fakti që Franca ka qenë gjithmonë kaq e hapur ndaj botës, kulturave të ndryshme, historia koloniale, bën që ato të kenë, po themi, më kurioz, të jenë më kurioz, të njohin më shumë dhe pse jo historinë tonë. Kështu që nuk do thoya që Franca është më e mbyllur, do thoya që Franca është një vend më mesatar dhe mbase problematikat e ndryshme që mund të kanë bëjnë me migracionin, konkretisht, me etnitë, me integrimin e popullatave migruese, është
një faktor I cili është po aq kulturor, mesdhetar, katolicizmi etj, ka disa faktor, por dhe ekonomik. Europa është në një periudhë krize dhe kjo e bën që Franca të ndihet e trembur dhe kërkon të mbrohet. Dhe një mënyrë është për të mbrohetur duke qenë mbase pak më hermetike ndaj të jashtmes. Prandaj besoj që është një krahasim sot për sot jo krejt me vend. Kur e morët vendimin që të ktheheshit në Shqipëri? Para 4 muajsh tani më. Ishte shumë e shpejt. Unë kam mbaruar enën në muajin qershor të vitit kaluar dhe mendova pse jo, po marr një vit kohë të shohim, të punoj pak kohë në Francë, ta shoh realitetin, botën profesionale dhe pse sa është me vete që mbase po bëj gabim. Mbase unë duhet të kthehem më njëherë në Shqipëri. Fundja, çfarë ka gjë më të bukur se sa të kontribuosh për vendin tënd, edhe përdimisht për familjen tënde, për shoqërinë tënde, për miqësinë tënde. Kishit një mundësi tjetër? Po, unë punova faktikisht në Francë, por e them me shumë sinqeritet. Vjen një moment kur thirrja e brendshme është më e madhe, po themi, se sa si mund ta quaj urja e stomakut, ana materiale, dhe për këtë arsye I thash vetes, a ke ktheu? Unë e pash veten, nuk po më shijonte, sinqerisht Franca, mund t'ju duket base e çuditshme kjo që them, por vjen një moment ku njeriu kërkon edhe dinamikën e punës, dosjet. Shqipëria është një vend në zhvillim, Franca ti më është në atë pjesën e rafinimit. Ne jemi ta bëjmë bruto nga e para. Duke qenë I përgatitur për të qenë pjesë e vendimarrjeve të rafinuara dhe duke llogaritur vështirësitë me të cilat ju do të përballeshit në Shqipëri, sigurisht një vend I cili të përball me vështirësi të pamohueshme për shkak të karakteristikave të ndryshme dhe formave të ndryshme në disa raste të bërit gjërave, menduat që në disa raste nuk do të kishit mundësi që të përdorit dhe të aksesoj I gjithë ky potencial juaj? Kush tha që Shqipëria nuk është një vend ku gjen kompetenca, cilësi njerëzore humane. Unë sapo kam filluar në një agjenci publike, Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimeve, AIDA, ku mbi 2/3 e stafit janë të shkuar e shtetit. Dhe t'jeni të bindur, unë ju vë sot bazë të gjeni një administrat në Francë, në Amerikë apo në Itali, ku do dëshironi, hiq Komisionin Evropian, Institutin Evropiane, ku të keni aq shumë diversitet profilesh, aq shumë formime në Amerikë, në Itali, në Belgjik, në Greqi. Kjo është gjë e rrallë. Pra Shqipëria, unë them që po ndryshon, ka shumë të rinj të cilët si unë kanë bërë këtë vendim dhe unë them që po, unë e gjej veten absolutisht. Po, kur thoni Shqipëria po ndryshon, madje për të përfituar pak nga kjo intervistë, madje për të përfituar dhe pak ne nga gjithë shkollimi juaj dhe mundësit që ju keni pasur mundësit merrni në ENA, çfarë shikoni si prioritare të cilat duhet të ndryshojnë në Shqipëri? Në Shqipëri, unë them që imazhi është shumë I rëndësishëm. Pyetjet tuaja, edhe një herë, nuk ishin tendencioze, absolutisht jo, por tregojnë që dhe ne brenda vetes tonë kemi një imazh, një pasqyrë, një reflektim të mënyrës se si ne jetojmë, perceptojmë, drejtojmë vendin tonë, e cila nuk është gjithmonë e drejtë. Në momenti kur ne do të marrim përsipër vendin tonë, mënyrën se si ne punojmë në të përditshmen, atëherë unë them që gjëja do të jenë më të thjeshta karshi të huajve, që duan të na pranojnë, flas për Bashkimin Evropian, por gjithashtu edhe karsia anës tjetër, anës e investitorëve të huaj, të cilët dëshirojnë të investojnë në Shqipëri. Kështu që unë do të thoja së pari, ndërgjegjësohemi për fuqinë që ne kemi, me shumë sinqeritet dhe modesti. Unë erdha në ambientin e klanit, mua më duket vetë si në çdo televizion francez, dhe t'jeni bindur që si shepat kam qenë. Pra, pse jo, ku është problemi? Në të njëjtën kohë, të vazhdoj pak më tutje dhe për ENA-n, ne sapo kemi krijuar një shoqat me disa studentë të cilët janë formuar në ENA, shqiptarë gjithashtu, pasi është edhe pjesa e formimit, por janë disa formime më të shkurtra, më specifike për administrator. Jemi sot 7 shqiptarë të cilët kemi patur shansin të kalojmë nga ky procesus dhe besoj që në qoftë se së bashku do të kemi mundësi të diskutojmë, të shpërndajmë mbase këtë frym, pse jo, unë them që ky është një prioritet I bukur, përmirësimi I imazhit. Përmirësimi I imazhit, e kuptoj. Megjithatë, për të qenë më veç përmirësimit të imazhit, në cilat sektor, po themi, apo në cilat fusha tjera mund të kontribuohet më shumë, mund të jepet më shumë, mund të punohet më fort? Sigurisht që kjo është shumë e zgjuar. Shumë e vështirë, shumë e gjerë. Do të thoja që në qoftë se qëndrojmë në një logjikë të gjerë, sa më shumë të rinj që kthehen, aq më shumë sektor do të fuqizohen. Ka
disa miq që janë formuar si jurist në Francë, ato janë kthyer, ato punojnë sot në zyrat e avokatisë më të mira në Shqipëri dhe sot ky sektor po përforcohet. Ju kujtoni mbani më shumë mirë, para 20 vitesh, firmat shqiptare nuk punonin me kontrata, punonin shpesh me shkëmbime. Sot nuk ka një firmë shqiptare të cilët dëshiron të ketë një kontratë, një kontraliktizim, pra sektoret përforcohen në forma indirekte, thjesht nëpërmjet futjes ligjit. Mund të vazhdojmë dhe më tutje, nga ana teknologjike. Sot unë shikoj për shembull të rinj të cilët nuk kanë asnjë lloj problemi me teknologjitë e reja, qoftë nga ana e promovimit në internet të tregtive tyre, për punësimin, për pronat e patundshme e tjera, dhe këto janë gjëra që janë në tërë botën. Kështu që prioritetet, nuk e di, them që çdo shtet ka prioritetet e tij. Më rëndësishme është edhe një herë mënyra se si ne i kapim këto prioritete, mënyra se si ne ja shkojmë drejt tyre. Çfarë mendoni ju, zoti Kraja, për të rinjtë të cilët nuk kanë mundësinë që të bëhen pjesë e këtyre formave të shkollimit dhe mbeten, po themi, në suazën e formimit universitar shqiptar? Si shikoni formimin e tyre? E lidh me atë çka thash pak më parë, dëshira, vullneti dhe ambicia, pse jo? Para disa ditësh po lexoja një artikull të një djale 20 vjeçar, i cili kishte bërë një artikull për problematikën e ndërtimeve pa leje në Durrës. Një artikull shumë i bukur, një shqipe vërtet shumë e pastër, ai ishte vetëm 20 vjeç dhe gjithë formimi i tij ishte në Shqipëri. Pra, në momenti kur një njeri ka një pasion, në momenti një njeri ka një dëshirë të pastër, shkollimi është vetëm edhe një që thash, një aksesor. Sigurisht, ka disa shkolla më të mira se të tjerat, sigurisht ka të privilegjuar mbase, por kjo nuk do të thotë ata të cilët nuk kanë mundësi të pengohen vetëm nga ky faktor dhe të thonë unë nuk kam shans, po rri në karrige dhe po shoh, pse jo po themi opinionin. Duhet lëvizur, duhet secilit të krijojë mundësitë e tija, nëse ka dëshirë të krijojë një biznes, po duhet lëvizur, jo të gjithë shkollohen, një gjë shumë e rëndësishme. Më ka bërë dhe përshtypje madje. Të gjithë më thonin shkolla kështu, shkolla ashtu, por shkolla nuk është gjithçka. Unë kam biles disa miq të mi, të cilët kanë biznes tyre mekanike dhe fitojnë më shumë se unë çdo muaj. Po, shkolla nuk është gjithçka, është një koment që e kuptojnë ata të cilët janë shkolluar në fakt. Se besoj, nuk e besoj, vërtet. Sepse dëgjuar mbase nga mendje të cilat nuk kanë arritur dot ende që të studentët formohen mund të tingëlloj një këshille jo shumë e përshtatshme. Ju në fakt çfarë do të këshilloni të gjithë të rinjve, të cilët ju shohin dhe ju admirojnë për arritjet tuaja? Faleminderit për kompliment. Nuk e di nëse jam në pozicionin për t'i dhënë këshilla të tjerëve, por ajo që unë do të thoja është pasioni, ajo është gjithçka, ajo është mbi të gjitha. Duhet që njeriu të jetë pasionant, të mos ketë frikë nga sfidat, të shkojë deri në fund sfidave dhe të jetë i hapur. Pasioni kur është e mbyllur, kur e mba vetëm për vete, është smirë, është diçka jo e këndshme. Pasioni që është i hapur ndaj tjerëve, që e zgjat dorën për të kërkuar ndihmë, që e transmeton në mënyrë transparente, shikoj, unë kam një ide, hajde ta bëjmë bashku, unë them që ky është pasioni më i shëndosh, për çdo sektori, privat apo për shkolla. Po mendoja tani se nuk e di se mbas sa vitesh mund të ndodhi që t'ju intervistoj sërish, uroj që të jeni në pozicione shumë të larta drejtuese, sikurse në fakt komentohesh edhe në dokumentarin që ne kemi ndjekur pak më herët gjatë programi. Zoti Kraja, faleminderit që gjetët kohën bisedonit me ne. Faleminderit juve, nderuar teleshikues, kemi qenë me zotin Akil Kraja në një bisedë e cila na dha mundësinë ta njihenim pak më shumë. Sigurisht që përmes punës së tij dhe arritjeve të mëtejshme ju do të keni mundësi të qëndroni në kontakt me arritjet e zotit Kraja. Qëndroni më tej me televizionin Klan, bashkë mirupafshim.